Në Shqipëri, kryeministri i arshëm socialist Edi Rama paralajmëroi sot një ndërhyrje të thellë në administratë duke vënë themel, siç u shpreh ai, konkurrencën dhe meritën duke mos toleruar kudo që paguaj për besnikërinë ndaj pushtetit, u shpreh zoti Rama. Duke folur në mbledhjen e grupit të tij parlamentar, ai u angazhua për vënien në jetë të premtimeve të bëra në fushat në mënyrë që shpresa e shqiptarëve të mos i lihet vendit zhgënjimi, theksoi kryeministri. Ministri i arshëm, korrespondenti Arman Mero ka përgatitur kronikën nga Tirana. Ndërsa akuzoi të djathën që qeverisi vendin për 8 vjet për shkatrim të administratës publike, kryeministri i arshëm Edi Rama garantoi sot se shumica e re nuk do të ketë të njëjtën sjellje. Je vendosur të mbjellim të vend kulturën e konkurrencës dhe të meritës, dhe bëjmë këtë hap pas hapi. Pa irën qaf, pa drejtësisht, as kujt, as edhe një njeriu vetëm që sot shërben me profesionalizëm në administratën e shtetit, por pa u lënë shqiptarëve në qaf, as kënd, as edhe një njerit vetëm, që është paguar deri më sot, jo për shërbimin ndaj shtetit tyre, por besnikrin ndaj pushtetit që rënoi Shqipërinë. Në Shqipëri është bërë thuajse traditë përmbysja e administratës publike pas së çdo ndryrimi pushtetit, por zoti Rama kërkoi nga ministrat e tij të garantojnë transparencën dhe meritën në çdo emërim të ri. Nepotizmi s'duhet në asnjë mënyrë gjej rrugë për të prekur dhe dëmtuar organizmin e kësaj shumicë të re qeverisë. Në asnjë institucion nuk mund të ketë më bashkëshort dhe kushërinj të parë që marrin rrogën në të njëjtën bordero. Ndërsa për kë do guxoj të marr para për të shitur një vend pune, ne duhet kërkojmë deri në fund dënimin penal maksimal. Në mbledhjen e grupit parlamentar të partisë së tij, para seancës së parë të parlamentit të hënanashme, zoti Rama ripërsëriti edhe një herë se shumica duhet të meritojnë mbështetjen e madhe që mori nga shqiptarët në 23 qershor. Ndëshkimi popullor i 23 qershorit për ato sjellje vulgare dhe veprime brutale ishte një herësh urdhri i popullit sovran për ne. Mos bëni si këta nëse nuk doni të ndëshkoheni edhe më keq se këta. Ky është një urdhër që nuk diskutohet, po vetëm zbatohet. Dhe ky grup duhet vigjloj që askush të mos e thyje këtë urdhër, po gjithkush ta zbatoj me besnikëri shëmbullore ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Kryeministri Ashëm nënvizoi se qeveria e re dhe shumica e majtë do të jenë në një provë të përditshme. Masa e madhe e shumicës që kemi marrë është thjesht mishërimi i përgjegjësisë së madhe që na është ngarkuar. Unë do bëj gjithçka për të garantuar që kjo shumicë ta mbaj me nder dhe me faqe të bardhë të përgjegjësi. Që shpresa mos ia lërë vendin zhgënjimit dhe pritshmëria e njerëzve të mos zëvendësohet nga revolta e tyre ndaj nesh. Vija që i ndan këto është tetë e holl dhe koha që njerëzit do na japin në pritet ndryshimit, mbesoni, është tetë e kufizuar. Zoti Rama premtoi angazhim maksimal për përmbushjen e të gjithë premtimeve të bëra gjatë fushatës. Një ditë më parë, kryeministri Sali Berisha në mbledhjen e fundit të qeverisë së tij i mshoi edhe një herë tezën se humbja së djathtës në zgjedhje kishte ardhur për shkak të premtimeve të parealizueshme të bëra nga e majta, duke e paralajmëruar se sipas tij shqiptarët do të përballen me probleme serioze. Socialistët mbledhën më herët kryesinë e cila propozoi rizgjedhjen e zotit Gramozruçi si kryetari i grupit parlamentar. Për Zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.